do me thënë, kjo se ne e në veri nuk në alit e medal, këta nuk klen me nejt. Kjo është. Që duhet përzien racat. Jo, dha, jo. Nuk jam racist, po raca ime o raca ime. Kam respekt për racën tjetër, po jo të shkatroj racën time. Dhe kur e ngres zërin, thonë, e shiko se ti... Po flet politikisht korrekt, po ku ti plasi, mendimi din duhet e sit ma doj zgarda bala qefit. Ne shqiptarët edhe femrës, ku ja bëjmë komplimentin, ja bëjmë ekër. Sa shu jemi, bëjmë komplimentin italianit, sa o bera mamam të sej bejle, ne e kemi thong shakte, thong shate. I thikëthem dhe i them, po i gjithë kjo yllë e bukën, po pse flet si ushtarë. Dhe erdhën gar, 25 vetë, me armatim luftarak. Gjellu! I thash, quna që keni bomë, i thash. Se o mra më unë që vini 25-it, 2 mjaftoshit. Po të vrisi e femër të qërënjost të fshati, fisi jo të qërënjost të vap. Ti ishte dhe gurë të themel, të është shporë. Ti nuk e borë që vërë ti femër. Shikota, birëtan, e keni gjush pra e në urë popullore, thanë, nuk nërto dhe qëpia në urë. Ne e në urë, në asë njeri nuk në do të jemi stabil. Së ndo asë përëndimi, asë lindja. Gjërat duhet në thonë, librat e shenjë thonë, fjale ashte para, thuje, mos ki frikë.